më në fund pas. Më në fund pas 5 javësh. Tani që ke bërë sot mi xhem. Tani më për. Je bërë shumë mirë. Tani pas. Lëri lëri furça tani po na thua një barsalet, një të bukur fare, më të fundit që ke mësuar. Më të fundit e. Po e kam me gjor kastrit. S'ka si gjë të keqe, ka gjor kastrit këtu? Në fakt, s'ka si gjë të keqe. Barsalet kanë dalë për gjor kastrit, po nuk është ashtu siç thon barsaleta. Po e them. Fugoni i Sarandës. Edhe i thot Sofia, hajde do ikim, do nisem njëri. Për Gjirokastër, po. Jo, Gjirokastër ti po. Nëse nuk flet deri në Gjirokastër tha, ti nuk do paguash as lek. Po fole i fjalë, do paguash dy fishi. Atjetër tha Gjirokastriti. U mund fugoni u nisën, andaj nga qafat e Ballçit ai Sofia, e diti? Po fole. S'foli mai. Arritën Gjirokastër, bravo qofti tha. Nuk fole as i fjalë, pa lek to. Do të marr tha, nuk do paguash as i lek. Po atje në Ballça patë një moment që deshet flisje tha, a çfarë ishte ai? E tha, disa flisje tha, se mëra baba nga fugoni. Barsalet horror, jo me gjithë. Kishte lidhje barsaleti me atë që do thuash tani ti apo jo? Fare, do të them se po s'ka lidhje fare me ato që do të vinë tani. Ku vjen tani? Instagirls. Jepi me buvërat me... A e zërë gjithë që kime. Duke që je katonari 100 metra lërgë. Këpuc me moj me qërapet bardat. Motja gjithë. Hajde motra vërat me. Motra marova. Unë si morë vesh si bojnë vrap këto femrat me atleti. Si morë vesh me. Gjithë që jam motra s'di si jetësin me atleti. Me ta ka bëjt vrapit në qështë. Atërë ju në veljajnë e ka morë shumë i nëpë. Shemë. Po këtu ke liqeni mi, ka vutra aty ke jure liqeni. Shpo nga kalu nga njoni me masin me nga gjujt mi. A që do gjim këta që vëra pojnë? Njën tu pa vetëm të të marumit mi 50 vjetë qartë mi. Motra, si ve që ka të që po sërviti atje mi. E që ka i marum krejt. Kusë që marumi së gjitha i qunë mi budalache? Po e ti është gjitha i qunë dilte për vrap mi x6, nuk dilte më kom. Motra ku që ka mi. Që ka i futbolisti mi. Balotelje? Po pra motra e Balotelli tu po vrap ke gjiri kurveve. Qa të thumi, qa ime, është Lori Këcana me. A i milioneri për i Francë. Ja mi se po vjen Lori Këcana me, po po vjen me. U qysja motra. Gocë, si jeni? Mirë. Esë mi këne shalthamja dreqit, esë mi këmë Viktoria dreqit. Po ti të shi marrë me. Po prindë që s'di me fëllëti, qaf shalandin ty t'kisha mgoj. Mu? Po pëse remi, pëse re, ku e kishë mgoj? Po do t'a kemi, do t'a kemi, ku t'shkoj këtë është ti? Mirë, dakord. Gocë, nuk e di, po ju qenë këni pozicion jash loje, komplet. Pse duket? Duket. Po kështu është kër e bëmë Shqipni, se mos na e bënë në Francë, tjes na e qujtë në gol të regull të me dhe. Pasaj, Loriku, po jemi pozicion nga sloje nga dënu, që të kartonin, hajde. Po që me dënu të jemi? Që me? Po të jetë ka dënu, zotë jemi të mërë, jemi. Amon, goca, jemi dalë për stërvitje to, ju lutëm. Duhet qëtësi, për qëndrim dhe qëtësi. Po, qëtësi, dhe ne me qëtësi. Mëtra, treshi. Mëtra, katra. Mëtra, pesën, mëtra. Ajo për komët e? Po. Qyqja. A mëtra. Po s'po t'a varmi! Ja s'po t'a varmi, s'na u fute i hërmë Rafi Shat, s'na u fute, më! Po, bre!
Apo ti bi bilbilit. Po hap me. E jo mi. Qyqja. Po që futbolisht e kemi. Shemi. Po kam i orë me porta haps në boni gjithë goni me që a jetë të thonë. Qyqja. Oleriko. Po gjuj i herë, gjuj i herë, gjuj. Po gjuj e trëndit e shport. Oleriko, po s'na boni i gënë tre komshme. Tre këmsh, s'kisha ndëgjuar, tre këmsh. Montra ti fus lapën? Shemi qatë samë! Po që, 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 O shi martume! Po me! Lëmë prigojesh! Oleriko, ata për një video për Instagram? Vetëm ni. Një video. E bojnë, e bojnë. Hajte! Ja prajemi këtu live me Lorik Canon, është tu na u lutë në Happy Dark. Treshe? Po, treshe. Jo, treshe, treshe. Jo, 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 jo. Kërë kemë shkute. Kërë kemë shkute. Motra! Ame! Maje! Maje! Maje, motra! Maje! Maje, motra! Shkuje, motra! Si ta hun? Lorik Canes ju ka bo ves në dojnë jo, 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 nuk ri këtu. Kune këtu nuk ri. A ti këtu? A mon me në mësoj i stil shumë streqin. A mon me po qekin me më zemë. A me jepi i dorë, me jepi i dorë. Se tu kanë shtu kilet. Jo, mu kanë shtu qeraja shpis. Mirë, okej, po pra... Në jepi i dorë, me në mësoj. Po pranoj, vetëm një ushtrim. I stil. Do rish urt. Urt, me. Mirë, do ullëm i bashk. Ullu, qik, ullu, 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 preki, preki, kom, atyri, maje, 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 mërë frymë. O, kërë qoje tani. Je prite, ku e të shkure, prita, vashë. Jo, jo, prita, prita, o, maroj. O, vashë, maroj. O, vashë, me. Qica. Qef, a vashë, a kina i puna, qaki, a vashë. Po ti rime, po kishimi për drejt. Jo, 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 jo. Motra më rafë të pika, motra. Jo, jo, jo. Këtë rafë të pika, mu më rafë bigjati. Jo, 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 qam gjeti mua. Oleriku! Oleriku! Motra? Si s'na i varja i në dyjave me? I marumri, kërëmi. Pëqemi, pëqemi. Po që domi? Po pëqemi? 20 vjeq jo. Ja. Me bark jo. Ja. Qeros jo. Ja. Nuk është tipi jo nëri motra. Në mërë të keqen një një. Klikoni këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channel për të parë gjitha videot e funit. Ma boni halal, ha?